Në centrën e votimit 0401D në Gjilan, konkretisht në shkollën Abaz Ajeti, si qendra më e madhe e votimit, gjatë ditës votuan mijëra qytetar e kandidat për deputet në Kuvendin e Republikës së Kosovës nga Gjilani. Në listën e votuesve ishte edhe emri i ish deputetes dhe kandidatës për deputete nga lëvizja vetëvendosje Besa Baftiut, e cila pasi votoi tha se vota është e vetmja fuqi që bën qytetarët të barabartë e të vendosin për të ardhmen e tyre. Unë sa po e kryta obligimin tim qytetare demokratik, votova, përmes juve i ftoj të gjithë qytetarët, jo vetëm të Gjilanit, anë këndë Republikës Kosovës, që të dalin të votojnë, sepse kjo është mundësia e vetme që qytetarët e Republikës Kosovës ndjen të barabartë dhe me mundësinë e tyre të vetme, me votën e tyre, mund të vendosin për ardhmërinë e tyre. Votime, faktikisht, pjesëmarrja e qytetarëve u duk shumë e mirë, votimi u duk gjithçka në rregull, prandaj unë përgëzoj që gjithë qytetarët të sillen në mënyrë korrekte dhe të votojnë për atë që ata mendojnë se do t'ju sjellë ndryshimin. Ndërkaq kandidati tjetër për deputet nga po i njëjti subjekt Ismail Kurteshi, pas votimit, tha se numri i madh i qytetarëve në votime dëshmon për gatishmërinë e tyre për ndryshime dhe se shpreson që qytetarët ta kryejnë obligimin pa pengesa. Po shihet një numër jashtëzakonisht i madh i qytetarëve që të dalin të votojnë me qëllim që ta arrijnë ndryshimin shumë të dëshiruar për këtë vend. Shpresojmë se kjo ditë do të kalon e qetë, do të ju lejohet qytetarëve që vërtet ta kryjnë obligimin e tyre qytetarë pa asnjë pengesë. Këto janë ato që tash për tash e kisha thonë, po edhe njerë po e përsërisë që po na brengosë fakti që edhe këtë herë ata që janë mësuar të vinë pushtet me votat të blera, të vjedhura, të manipuluara, pra po bojnë shmas që tja vazhdojnë vetit pushtetin në këtë mënyrë krejt të pandershme. Një tjetër kandidate për deputete votoi në këtë qendër, por nga Partia Demokratike e Kosovës, që në këto zgjedhje ishte koalicion me AAK-n dhe Nisman. Leonora Morina Bunjaku, asambleiste e kuvendit komunal dhe tash kandidate për deputete, pasi votoi i uroi qytetarët për këtë ditë të vendosshmërisë e votës së lirë të sovranit, duke shpresuar që edhe dita e votimit të shkojë në mënyrë paqësore, sipas saj, sikurse ditët e fushatës. E uroj që si fushata zgjedhore, ashtu si shkojnë në mënyrë paqësore nga ne, të shkon edhe dita e votimit, apo procesi votimit, dhe uroj që çdo qytetar të ndihet i barabartë, dilni votoni, sepse vota juaj përcakton edhe fatin e juaj dhe zhvillimin e Republikës së Kosovës. Urime, gëzuar për të gjithë. Gjatë ditës së sot me kutive të votimit i ishin drejtuar mijëra qytetarë me të drejtë vote të moshave të ndryshme, e në mesin e tyre edhe Ramadan Hasani, 74 vjeçar nga Gjilani, i cili uroi që në këto zgjedhje të fitoj Kosova, ndërsa shpreson ta shoh të jetësuar ëndrrën e tij sa të jetë gjallë. Inshallah fiton votum, inshallah fiton Kosova, inshallah fiton më i miri. Po mendoj inshallah nuk vdes pa realizuar ëndra ime. Cila është ëndra? Ëndra ime. Kur të realizohet ju kalzaj. E në mesin e votuesve kishte edhe të rinë që po votonin për herë të parë. Një nga ta ishte Lum Bajrami, i cili tha se doli ta kryej obligimin si qytetar dhe si i ri të kontribuoj në të ardhmen e vendit. Këtë qytetar kena drejt vote dhe na drejt normal për një ditë matë mirë, me këshyra për mujna me bune, sa na ju. Qëta qënë duke që veris në parlament, nuk jenë atë që këna donë me votu një matë mirë, një tjetër. E interesimi madhi i qytetarve për të votuar në për 34 qendra të shpëndara të votimit me 128 vend votime në komunën e Gjilanit, bëri që të krijohej një komunikacioni dendur në këtë qytet, por që lirohej her pas here. Nga 34 qendrat, 4 prej tyre ishin të komuniteti serb me 7 vend votime, kurse pjesa tjetër prej 121 vend votimeve i takonin votuesve shqiptarë.